e kishe falë të rathin, Selvia kërcënon publikisht shpat ka sapin. Selvia Jao u bë shumë shpejt një personazh shumë i dashur për publikun shqiptar. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Bukuroshja pas lidhjes me Shpat Kasapin dhe më vonë martesën është shëndruar një person të ndjekur në rrjetet sociale, ku është mjaft aktive. Krahas videove dhe këshillave për grim, fushë në të cilën është e profilizuar, Selvia shpesh realizon biseda të ndryshme me ndjekësit e saj. Së fundmi, ajo u ktheu përgjigje disa nga pyetjeve më interesante të bëra për ta. Në mesin e tyre ishte një që e pyeste nëse do të falte tradhëtin që shpati do t'i bënte, dhe përgjigje e saj habiti. Selvia duket qënë ka shumë strikte në këtë pjesë. Ajo përmendi edhe kanunin duke kërcënuar publikisht bashkëshortin e saj nëse një gjë e tillë ndodh. Jetoj me ligjin e kanunin unë. Kush e di se për çfarë po flas. Ndryshe bukuroshja është në pritje të ëmbël dhe çifti kanë zbuluar se së shpejti do të bëhen prindër për herë të parë të një djali.